Dhimbja është ende e madhe për Gjergj Nikaj, i cili humbi dy mbesat e tij, 19 dhe 15 vjeçe, ndërsa vajza dhe nipi i tij vijojnë të trajtohen në spital në Itali nga plagët e marra si pasojë shpërthimit të gazit. I lënduar nga disa lajme që njoftuan vdekjen e së bijës me lot në sy, Gjergj Nikaj tregon se vajza e tij Alketa dhe nipi Enrico fatmirësisht jetojnë, por ende nuk kanë dalë nga rreziku. Por kemi vite shtëpia, kur e gjerë morim plot. Qa ka nëllë, nësë televizorin. Së më shkotën e më përvajste e më mbotë. U mora djalin fillë, më thotë baba e rrenë. Babë tha, me të rrenjët këtë, Allah ta kalu zonë në rëzikë të cekonë, se ti doktori ta thotë tërëqë. Katër javë që i kam një ismin për Itali, kam thonë e zëtë shkotë me frimë atje, zoti qa shkrujnë në të bëjnë. Vajzat e familjes Gjoka, 19 dhe 15 vjeçë, ndëruan jetë javë më parë në një spital në Itali, pasi nuk mundën t'u shpëtonin ndjegjeve të rënda të shkaktuara nga shpërthimi i gazit. Gjergj Nikaj falenderon deputetin Tom Doshi, i cili e vizitoi dhe i ofroi ndihmë në spital ditën kur ndodhi ngjarja e rëndë. Ndërsa për sa i përket Ministrisë së Shëndetësisë, thotë se nuk i ofroi asnjë mbështetje. Tom Doshi, ai ka ardhur, ka hyrë në spital, ka vizituar çmunit. Edhe më ka kërkuar kusha baba, kusha nana, se nuk e nja, i vetëmi njeri që më kalon respektin më të malë një të stende. Që atë e vje Ministra Shëndetësis, as në tha të kalu më u kjofshin, as në tha që do të përpisna, as i fjallë më bodhve si hini mren, një ashtu doli jashtë. Gjergj Nikaj thotë se për transportin e të plagosurve jashtë vendit ju desh të paguanin ambulanca private, pasi shteti nuk u amundësoj këtë shërbim. As një lojnimet në botë, me qka di unë, Bam bot sasht, 4 ambulancat, 2 amerikane, 2 franceze, janë marrë me lek. Ngjarja rënd që ka lënduar thellësisht familjen dhe trënditi mbar opinionin, ndodhi me 4 korrik në hotelin e tyre në Velipoj, kur Alketa ndezi bombëlën për të bërë kafen, por gazi që kishte rrjedhur shpërtheu duke plagosur nënën 40 vjeçare me 3 fëmijët e saj. Dy vajzat për fatin e keq nuk mbijetuan dot, ndërsa po lufton për jetën nëna e tyre Alketa dhe djali 12 vjeçar Enrico Gjoka.